Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Sot të lindurit në nysin e dashi do të përjetojnë disa momente që mund t'ju duken të bezdisshme, por do të jetë shumë mirë për imazhin tuaj. Duke punuar fort dhe nën presion do të shfaqni forcën e karakterit tuaj të qëndrueshëm. Vazhdo me punën e mirë. Demi. Një moment i sikletshëm mund t'ju përplasë të shkuarën në fytyrë këtë të enjte. Nuk do ta prisni mirë dhe do të bëni të gjitha përpjekjet për t'ia kthyer reston personit që po ju sulmon. Nëse realiteti nuk ju pëlqen, duhet që këtë betejë ta çoni deri në fund. Binjakët. Për herë jeni mbajtur si personi dyzuar, por sot duhet të kaloni veten. Të pakënaqur nga situata që keni në familje, do të bëni çmos të shmangeni një përballje, por thjesht avononi, duhet patjetër të sqaroni gjërat. Sa më shpejt, më mirë për ju që t'i riktheheni normalitetit. Gaforia. Sot do të jetoni në të ardhmen. Një projekt i përshpejtuar ju ka bërë me krah sot. Asgjë nuk e ndal ritmin tuaj dhe asgjë nuk mund t'ua prish ditën. Busjeshje suaj, mund të shtohet edhe stafi i mundshëm që do ju duhet në dispozicion, për zgjidhni me kujdes. Luani. Për ju Luan, gjërat janë të rezitur tashmë dhe do t'i gëzojnë orve që do ju dalin për para. Ngarkesa dhe momentet të larmishme do ju shoqërojnë këtë ejnte dhe kënajsi suaj do ushtohen edhe njërës të afert. Do t'jetë e parueshme kjo ditë. Virgjëresha. Sot do të jeni super e qetë virgjëresh. Do të kaloni një ditë ekstra të qetë ku nuk do të mungojnë dozat e humorit pikant siç ju dini të stisni. Pasdita do ju fokusojë në punë, por ju do ta bëni me shumë dëshirë dhe koha do të fluturojë pa u ndjer. Peshorja. Mos hiq dorë nga ëndrat peshore. Një moment i vështirë ky në jetën tënde ku duhet të bëni zgjedhjet e duhura. Mendohuni mirë para se të vendosni dhe qetësisht shprehni dëshirat tuaja, qoftë edhe ato më të pazëshme duhen nxjerrë në sipërfaqe. Vlerësoni çdo gjë. Akrepi. Për ju Akrep, mundësit janë që sot të përjetoni një ditë me stuhi. Jeni ju që ja krijoni vetes situata nga më të çuditshmet, duke nxjerrë në pa aventurozin brenda jush. Bëni kujdes të mos u ngjiteni shumë njerëzve nga pas, duke u nxjerrë nervozizëm dhe pakënaqësi. Shigjetari. Një ditë plot qetësi sjell ëndja për ju. Shigjetari sot do jetë në kërkim të konfirmimit të një pune të re që do të marr përsipër dhe do ju marr shumë energji, por mundi në fund do të shpërblehet. Kujdes. Mos u hutoni nga prezenca e një personi të së shkuarës. Bricjapi. Për ju Bricjap, koha më e mirë për të treguar vetveten është kjo periudhë e fillimit të verës. Do të shihni të realizuar në vijimsi një sipërmarrje personale ku ju besuat. Asgjë nuk do ta prish lumturinë sot. Ju e meritoni pas shumë sakrificave të përjetuara. Ujori. Mos hezitoni të dëgjoni dikë më të rritur se ju. Mendimi mund të mos ju pëlqejë, por për një situatë delikate ku ju gjendeni, do të jetë shumë e vend. Gjithashtu, situatave duhet t'u kushtoni rëndësi, pasi kujtohuni që asgjë nuk vjen papritur. Peshqit. Sot peshqit mund të kenë një moment stresues, por do e kapi në kohë situatën. Gjithçka do të shkojë më së miri dhe ju do të merrni zemër për ta çuar jetën tuaj në një nivel më sipër. Kërkoni mbështetje për idetë tuaja. Me siguri do të gjeni ku të përplaseni. Horoskopi në Top Albania Radio.